Me këto sjellje shumë larg meje jem. Vajza nga Kosova shpërthen keq ndaj me vlanit. Fillureta është konkurentja e fundit vajz nga Kosova që u bë pjesë e emisionit të dashurisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që nga momenti parë që ajo hyri aty tregoi se ka pëlqim për Mevlanin. Ajo duket se ka pëlqim të fortë për të dhe me xhelozinë e madhe që ajo shpreh në çdo puntat. Edhe në takimin e Efit dhe Samiut kur e komentonte Mevlani, ajo u acarua keq ndaj tij. Me këto sillje shumë larg meje je, besom. Nuk mundesh me më afru këtë lloj sillje. Thandër të tjerash ajo për Mevlanin. Ndërkohë ajo ka pasur dhe shumë debate me Efin ku dhe kishte shpërthyer në ofendime gjatë puntatave të kaluara.